Shtrëngtimi me 25% i policave të sigurimit për automjetet ka hapur një debat mes institucioneve vendimtarse. Përmes një njoftimi për shtypa autoritetin mbikëqyrjes financiare, ka theksuar se tregu i sigurimeve është i liberalizuar dhe tarifat përcaktohen nga vetë kompanitë e sigurimit. AMF ka sqaruar se përcakton vetëm primin e riskut, thënë ndryshe, çmimin nën të cilin nuk duhet të tregtohet një policë sigurimi. Një çmim që llogaritet të mbulojë dëmet dhe aktualisht është rreth 100 euro. Në sqarimet e tij, autoriteti ka shpjeguar gjithashtu se është ngritur sistemi për të aplikuar modelin bonus-malus të sigurimit të automjeteve, duke theksuar se po punohet me pjesën ligjore. Sistemi bonus-malus parashikon vendosjen e çmimit në bazë të historikut të drejtuesit të mjetit, por si rritja e çmimit edhe qëndrimi i AMF-s janë shoqëruar me një reagim të fortë nga ana e kreut të Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave. Erjon Braçi ka theksuar se është tërësisht e pajustifikuar vonesa për të aplikuar sistemin bonus-malus në sigurime. Sipas tij, projektligji duhet të kishte mbërritur në KUVN një vit më parë. Ai vëren se Komisioni Ekonomisë ka në proces analizë raportin e punës së AMF-s për vitin e kaluar dhe paralajmëron autoritetin se mospërmbushja e detyrimeve të tij, pra dërgimi i ligjit një vit më parë, do të rëndojë shumë mbi institucionin.